Të nderuar teleshikues të pasqyrës shqiptare, bashkëdhetar me banim në Kanada, mirë se u gjej përpara ekranit të televizionit Omni One. Hapësirën kohore të emisionit ton të 447 ja kemi kushtuar artit. Janë dy përfaqësues të mirënjohur të tij që do të vinë sot për herë të parë për teleshikuesit tanë në Kanada. Dhe ata janë regjisori Gjergj Rita me banim në Toronto dhe nga Shqipëria këngëtarja Rozela Gjulbegu, të cilën me ftesë të pasqyrës shqiptare më 23 prill do ta kemi midis nesh në koncertin ton tradicional.